Instituti Shqiptar për Studime Ndërkombëtare ftoi sot studiues diplomat dhe historian në 30 vjetorin e rivendosjes së marrëdhënieve diplomatike me Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Shqipërisë në konferencën Marrëdhëniet Shqiptare-Amerikane e shkuara e sotmja dhe nesërmja. Ambasadori amerikane në Shqipëri, Yuri Kim, kujtoi detajet nga hapat e parë të veprimtarisë diplomatike të ambasadës së rihapur amerikane në Shqipëri dhe vizitën e sekretarit të shtetit James Baker, që u përcoll nga mbi 300.000 shqiptarë në sheshin Skënderbej. Qysh nga ajo kohë, marrëdhëniet shqiptare-amerikane janë zhvilluar mjaft, tha ambasadori Kim. The United States has been a strong partner, an ally and friend to Albania as it strengthens its democracy. Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë qenë dhe janë një partner, mik dhe aleat i fort në përpjekjet e Shqipërisë për të forcuar demokracinë, për të hapur dhe rritur ekonominë dhe për të shtuar mundësitë për gjithë popullin. Shtetet e Bashkuara mbështetin qëllimet e Shqipërisë për antarësimin në Bashkimin Evropian, ashtu siç e mbështeten dhe për antarësimin në NATO. Po ashtu, Shtetet e Bashkuara mbështetin Shqipërinë në zbatimin e reformës së sistemit gjyqësor dhe do të mbështesin gjithmonë përpjekjet e saj për integrim dhe zhvillim, tha ambasadori amerikan Kim. Ministre e jashtme Olta Gjaçka tha gjithashtu nga një video mesazh se marrëdhëniet e Shqipërisë me Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë shumë të rëndësishme edhe jetike, siç është dëshmuar në të gjithë historinë. Sepse marrëdhëniet në SBA-t nuk janë marrëdhënie që i përkasin thjesht diplomacisë apo raporteve mes qeverive dhe shteteve, por janë një lidhje e fortë e shumë anshme mes vetë popujve tan. Nëse hedh qoftë edhe një vështrim fare të shpejt mbi historinë mes Shqipërisë dhe Shteteve të Bashkuara, është e pamundur të mos arrish në përfundimin që kjo është një marrëdhënie që në shumë aspekte ka qenë përcaktuese për historinë e Shqipërisë dhe të shqiptarëve. Folsi kryesor në konferencë ishte e studiusi i njohur Dr. Lesbi Beraj, drejtori i Drejtorisë së Eurazis në zërin Amerikës, me temën Amerika dhe Shqipëria, nga armiq të papajtueshëm tek partner strategjik. Zoti Biberaj tha se marrëdhëniet mes Amerikës dhe Shqipërisë duhet të ushqehen vazhdimisht dhe jo të merren si të mirëqenia statike dhe të përhershme, dhe se në themel të këtyre marrëdhënieve janë vlerat e përbashkëta demokratike dhe angazhimi i Shqipërisë për demokracinë, sundimin e ligjit dhe qeverisjen e mirë. Veprimet që minojnë praktikat demokratike jo vetëm që mund të minojnë marrëdhëniet, por mund të sjellin një ndryshim në qëndrimet e Shteteve të Bashkuara edhe në rastin më të keq, një rishikim thelbësor të lidhjeve mes dy vendeve, tha ai. In recent years Albania has experienced significant democratic backsliding and growing authoritarianism, making it one of the most dysfunctional and corrupt countries in Europe. Vitet e fundit, Shqipëria ka përjetuar një rrëshqitje të konsiderueshme prapa në rrugën e demokracisë dhe një autoritarizëm në rritje, duke e bërë atë një nga vendet më jo funksionale dhe më të korruptuara në Evropë, tha zoti Biberaj. Sipas tij, sistemi politik i Shqipërisë në thelb është prishur dhe vendi është shndërruar në një shtet njëpartiak autoritar me Partinë Socialiste në fuqi që kontrollon pushtetin në të gjitha nivelet. Polarizimi politik, korrupsioni i përhapur në radhët e zyrtarëve publik dhe atyre në poste të larta, krimi i organizuar dhe kultura e mosndëshkimit kanë pasur një kosto të madhe dhe vazhdojnë të paraqesin një kërcënim ekzistencial për demokracinë e Shqipërisë, tha ai. Pikërisht institucionet që kanë rëndësi të dorës parë për të luftuar korrupsionin, zyrtarët qeveritarë, anëtarët e parlamentit, politikanët, gjykatat dhe gjyqtarët, prokurorët dhe policia janë pikërisht ato që po e minojnë fushatën kundër korrupsionit, tha zoti Biberaj. Shqipëria dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës rivendosën marrëdhënie diplomatike në marsin e vitit 1991 pas 45 vjet diktature komuniste. Me gjithë egërsinë e diktaturës komuniste, shqiptarët e thjeshtë në Shqipëri dhe Kosovë panë edhe vazhdojnë të shohin te Shtetet e Bashkuara të Amerikës shpresën dhe mikun e tyre më të madh. Për zërin Amerikës, Iliriana Golli, Tiranë.